Megjithëse po kalojmë një periudhë disi tranzitore mes thinës së dimrit dhe pranverës, situata aktuale epidemiologjike është në nivele normale. Ka raste të gripit, por nuk bëhet fjalë për një epidemi aktuale apo potenciale në popullat. Ne kemi një situatë të qëndrueshme sindromike, e cila duhet thënë që duke filluar nga java e 9, ne kemi dalë nga situata epidemike e gripit. Bëhet fjalë për 319 infeksione të sipërme respiratore sindromike dhe 136 të poshtme të raportuara për javën e 11, gjë që korrespondon me një situatë normale stinore. Por situata që sapo kaluam ka qenë disi problematike. Kemi qenë në nivele dysheme të pragut epidemik dhe disa javë më parë kemi qenë në kushtet të një surveillance aktive të situatës epidemike të gripit, e cila nuk ka përfshi vetëm rrethin tonë, por ka përfshi gjithë Europën dhe Shqipëria ka qenë pjesë e situatës epidemike në rajon. Aktualisht po monitorojmë si zakonisht, pra kemi kaluar në një raportim javor, jo tashmë ditor, dhe situata paraqitet, do thosha, e qëndrueshme që korrespondojnë me shifra stinore. Mesi ka treguar se kemi qenë në pragu në një situatë epidemiologjike, por tashmë kjo situatë ka kaluar dhe gjendja është dukshëm e përmirësuar dhe në shifra të stabilizuara. Të pasuruara me gripën.